Reshjet e dëborës kanë përfshirë këtë të mërkurju glindjen e vendit. Në zonët e thella malore, tarashësia ka shkuar deri në 15 cm, duke sjellë probleme në lëvizjen e banorëve dhe të mjeteve. Qarkullimi i automjeteve në të gjitha akset kombëtare, përfshirë dhe atë të kapshticës, vijon normalisht, ndërsa në zonat e thella rekomandohet përdorimi i zinxhirëve. Mësohet se ka pasur probleme sa i përket furnizimit me energji elektrike në disa fshatra të njësisë administrative të Çorravë në Pogradec dhe atë të Vithkuqit në Korçë. Rreshje të shumta dëbore janë regjistruar edhe në Dibër dhe Bulqis. Trashësia në këto zonë arrin deri në 20 cm, ndërsa në zonat e thella mbi 45 cm. Rrugët nacionale Peshkopi-Tiranë dhe Peshkopi-Kukës janë të kalueshme, ndërsa rekomandohet përdorimi i zinxhirëve në disa segmente në Kalanë e Dodës. Bora ka shkaktuar probleme në qarkullimin në fshatra të kësaj zone, pasi rrugët nuk janë pastruar nga kompanitë mirëmbajtjes. Rreshje dëbore u regjistruan edhe në qarkun e Elbasanit, ku situata më problematike paraqitet në disa fshatra të Librazhdit.